Kurrë, veç thjesht unë për qëta t'kom thirrë, veç qëto sa na kanë met, aty për veç mirë me shu, nuk më sens po du, valla. Tani unë du vetëm të të bëj vetëm një pyetje, meqenëse më the thuaj të gjitha. Po. Që e kam pikë të gjënë, edhe kjo është ajo që më, jo më ka ftohur, po më ka bërë ta du veten time më shumë. Edhe të shikoj vetëm këtë drejtimin këtej. Me sa mend në kokë, duke bërë veprimet që bën këtu brenda me mua dhe duke m'u prezantuar si një djalë që nuk ka partnere, që i ka kry gjithë senet, dhe kështu ke thënë, s'kam asnjë lloj lidhje më, ka kaq muaj, ka mbaruar. Në prime që thasha? Jo, jo. Dhe bën gjithë veprimet e dashurisë me një gocë brenda një formati, se nuk du të flas fare për formatin tjetër, nuk e njoh, nuk më intereson, nuk du t'i hyj fare asaj gjëje, s'është fare tematika ime. O, hin, hin, mos tani, veç fol. Nuk më intereson ta bëj. O, veç hin ti, po ka dush hin në zemër. Po nuk dua më, nuk dua, jam shumë e pastër për ta bërë këtë gjë, nuk kam nevojë të dëmtohem fare për asnjë gjë që s'ka të bëjë me mua. Kjo gjëja që ka ndodhur këtu, flas brenda kësaj shtëpie ku kam jetuar dhe unë. Bën çka ke bërë me mua, dhe në një moment caktuar shkon në një dhomë tjetër dhe flet nëpërmjet kamerës me partneren tënde. Qysh? I thret dhe në emër, edhe i thua... Në emër? Po, po, në emër. Kë e kom thirrë në emër? Në emër, vajzës që i ke shkruar letrën. Për 14 shkurt këngën. I thret në emër dhe i thua... Kë e kom thirrë në emër, më që të fol, më? Partneren tënde që ti e quan ish partneren tënde, po që faktet tregojnë që nuk është një ish partnere. Po që është një partnere. Kë e kom thirrë në emër, më që të fol, më? Kë e kom thirrë në emër, më që të fol? Për sa vajza ke folur ti këtu brenda? O, e zemër, me nisë këtu që a foli shpirti jam. Jo marigona, jo. Jo, jo marigona. Jo, shpirti jam. Në 14 shkurt ti dedikove një këngë partneres tënde që e ke cituar këtu brenda, që është vajza që... Ish partneres. Partneres. Po? Ish partneres. Partneres. Ani mos më shti me të paragjyku tash edhe me të thonë diçka që Po s'munde, se unë nuk i kam bërë veprimet që ke bërë ti. Jo, okej, që po, në rregull dhe ti po thua mu, ti pe den jetën teme, Nuk i kam bërë veprimet. Edhe unë po të them, edhe ti je hala me ishin tënd. Jo, po sepse unë. Po të.